patkeqësisht sistemi shëndetësor në Drenas nuk ka funksionuar si duhet, ose thënë më mirë, me të vërtet ka qenë jashtë çdo standardi, dhe kjo nuk është për shkak që nuk kem doktor ose infermier të mirë. Në fakt, është e kundërta, unë them. Ka qenë një menaxhim jashtëzakonisht i dobët, sidomos nga komuna jonë, sepse zakonisht drejtorët drejtorive që nxjidhen këtë dikaster për të ruajtur atë klientelën e tyre politike, nuk kanë pas fije të problemit që të lejnë menaxher respektivisht njerëz që udhëheqen, qoftë qendrën kryesore familjare, mjekësore familjare, qoftë edhe qendra tjera, pra mjekësore, të cilat janë në Drenas ose edhe ambulantat, pra ti menaxhojnë njerëz të politikës. Dhe kjo na ka bërë defekte të mëdha të kaluamën, sepse njerëzit kanë humbë besimin tek sistemi, sistemi shëndetësor, dhe janë të detyruar të shkojnë tek operatorët privat, këtë rast tek klinikat private. Qytetari i Drenasit nuk e ka luksin që të zgjedh ose të paguaj shërbime shëndetësore, sepse me të vërtet një pjesë e madhe qytetarëve tonë jetojnë jo mirë, dhe unë kam quajt pjesa më e madhe është e marginalizuar nga sistemi, dhe këta njerëz detyrohen megjithatë të shkojnë në qendrat mjekësive familjare, mirë, por nuk kanë pranuar kur shërbim. Tash ju themi atyre që kjo kohë po përfundon. Qendrat e mjekësive familjare, domos qendra kryesore mjekësisë familjare, do të sporet depolitizohet dhe do të krijohet hapësirë që aty të funksionojnë laboratorët dhe aparatura e nevojshme. Keni parasysh, besam ne apo jo, me tepër se një vit ka që aparati i rëntgenit nuk funksionon, në fakt ai është funksionon, po objekti ku është dashur të funksionojë ai, gjoja që nuk i ka përmbush kushtet. Një vit e gjysmë, para mendoni, qytetarët për një shërbim të tillë është dashur me pagu, kur ata me taksat e tyre kanë bler atë aparat. Ai aparat ekziston aty, madje është një ndër aparatet thuhet që është, unë nuk i njoh specifikat e tij, megjithatë kanë thënë që është jashtëzakonisht i avancuar sa i përket shërbimit. Këtu nuk do të ndodhen me qeverisjen tonë. Pastaj ne do t'i sigurojmë qytetarët e Drenasit që lista me banat esenciale, të cilat i ka parapo ligji, të janë mirë të vazhdueshme dhe në çdo moment për qytetarët tonë aty, pa kur far dallimi, pa kur far dasije që ka ndonë të kaluar, vetëm kur shë ka dikush të njafë shumë, dikant të i marë ato, nësa qytetarët tjerë të obligohen që të shkujnë të i blejnë ato në banaturët e afërta. Pra, ne i sigurojmë qytetarët e Drenasit që banat esenciale, pra lista me banat esenciale dhe tjetë stabile dhe monitoruar strikt nga zyra kryetarët, respektivisht drejtoria e shëndetësisë. Ne që në start do të marrim modelet e mira të disa komunave dhe të digitalizojmë historikun e pacientit. Sa të është kohë teknologjisë, një kompjuter është domosdoshmërie, një zyre, prandaj nuk do të ketë nevojë që në të ardhmen zyrtarë që punojnë administratë shëndetësore të mushin që ata formularë. Do të shkojë gjithçka online dhe doktorit kur i vjen një pacient për të dytën, të tretën herë, ai do ta ketë historikun e tij në kompjuter dhe ai do të shohë se cili ka qenë lëngimi i fundit, çfarë banash ka marrë dhe me këtë në farë mënyre sigurohet që edhe tretmoni i pacientit do të jetë jashtëzakonisht më kualitativ. Pra nuk do të eksperimentohet me një pacient nga një doktor sad me bana tjera dhe nga tjetëri tjera, dhe kjo pra është imperativi kohës dhe kjo do të ndodhë në Drenas. Ne do të sigurojmë qytetarët e Drenasit që do të dyfishojmë numrin e doktorëve gjatë natës. Kemi probleme me të vërtetë më dhaja, kemi një qendër emergjente e cila është e mbi ngarkuar me shërbime nga qytetarë gjatë natës, dhe është vetëm një doktor. Para mendoni nëse na ndodhë një aksident diku në një fshat dhe kërkohet ndihma ose ambulanca, doktori ka është para dy zgjidhjeve: të shkel mbi kontratën e tij dhe të shkojë te vendi i aksidentit për ta shpëtuar një jetë njeriu, apo të rri të trajtoj pacientë cilët janë me numër të madhë duke pritur në radhë. Ne këtë nuk i lejojmë, ne do të krijojmë hapësirë që do të ketë doktorët cilët do të jetë ambulantiv, po e quajmë ne, dhe i gatshëm çdo moment që në qoftë se ndodh dikun, qoftë jo vetëm aksident, po edhe në një familje mund të ketë një të moshuar, të semurit cili ka nevojë për tretman në shtëpi, ju pa tjetër të cilët në emergjens, ati t'i shkojë doktorët e shpia. Njëkosisht, sigurojmë së dëmasë të tartë e Komoranit që qendra emergjente atje do të funksionalizohet në 24 orë. Është jashtëzakonisht e papranueshme që në vitin 2017 një
bashkëvendas hynin nga fshatin e Kac, apo San Kac, apo Vuçak, apo dhe Bytyç, të bëj 10 kilometra për të mërinë e Drenas. Pastaj mos harrojmë që të mërinë e Drenas ai do të kalojnë për rrugën e Vdekjes, si po quajmë na rruga Komandant Drenas, rrugë që është e mbikarkuar dhe rrezikshme çdo moment për lëvizje. Dhe këtë nuk do të kenë nevojë. Prandaj shumë qytetarë tanë sot me të vërtetë kur mrin Komoran mendojnë të shkojnë në Fushkësot, marrim shërbim apo të shkojmë në Drenas. Kjo nuk do ndodh, por ne do të decentralizojmë shërbimin duke ofruar qytetarëve, qoftë përmes qendrave mjekësive familjare që përmendëm, qoftë edhe përmes qendrave kryesore të mjekësive familjare në Drenas dhe Komoran.